Partitë në pushtet LSDM dhe BDI në Maqedoninë e Veriut do të garojnë së bashku në zgjedhjet lokale. Marrëveshja u arrit gjatë një takimi mes kreut të socialdemokratëve Zoran Zaev dhe atit të BDI-s Ali Ahmeti. Të dy partnerët e koalicionit qeveritar kanë rënë dakord që partitë e tyre të bashkëpunojnë në zgjedhjet lokale të vjeshtës me mbështetje të ndërsjellë në disa komuna që në raundin e parë, ndërsa në disa të tjera në raundin e dytë. Kisha një takim të shkëlqyeshëm me partnerin e koalicionit dhe kryetarin e BDI-s Ali Ahmeti. U morë vesh që LSDM-ja dhe BDI-ja të marrin pjesë bashkë në zgjedhjet lokale, tha lideri i socialdemokratëve Zoran Zaev, i cituar nga Doçe Vele. E ndërsa kryeministri theksoi se qëllimi i përbashkët i LSDM-s dhe BDI-s është në bashkëpunimin parazgjedhor të afrohen sa më shumë parti nga koalicioni qeverisës. Në vijim janë procedurat për zgjedhjen e kandidatëve më të mirë. Ata do të jenë personalitete të cilat guxojnë dhe të cilët janë të përgatitur të japin rezultate më të mira për qytetarët në çdo qytet, në çdo fshat dhe në çdo lagje, u shprendër të tjera Zaev. E ndërsa kryetari i Aleancës për Shqiptarët Ziadin Sela e ka komentuar koalicionin parazgjedhor të shpallur në mes BDI-s dhe LSDM-s, duke thënë se Ahmeti siç duket është i friksuar nga partia opozitare, pasi që nuk pranoi sfidën e saj në zgjedhjet lokale, të dalin pa koalicione dhe pa u mbështetur te vota e partive maqedonse. Përfundimisht, Ali Ahmeti nuk e pranoi sfidën të dalin ball për ball në zgjedhje lokale, ne nga njëra anë dhe ai me partitë shqiptare në anën tjetër, siç duket ka frikë, tha Sela.